deretek këto raste që realisht janë fatkeqësi edhe janë vrasje të rënda, si që tha edhe Zotri Musa. Ti cilat mendon që mbase janë disa nga arsye, disa nga shkaqet, pse po ndodhin këto raste që nuk janë fale të ralla? Unë do të kisha fillu pak ma ndryshe. Si para, është një arsye shumë e dhemshme kjo që në kapru sot bashkë. Do të kisha shvizu rastin me shpringushli me familjarve dhe miqve të viktimave, se si në bo shumë dhe nuk pijem nëj. Po ashtu do të shvizuja rastin që Gjuljetës në qilë tja uroj ditë lindjen, se a njësër do t'i mbush të 23 vjetë. Dhe të ju them se para më shumë se një viti, në këtë televizion, kur ka ndodhë dhunimi 19 vjeqares, unë kom thonë që shteti ka dështu në gjitha halkat e veta, edhe këto dështime vetë se do të vazhdojnë, edhe kom di qysh atëherë se numri i viktimave të dhunës në familje, do të shkën duke u rritë. Jo pse une kom në aftësi parashikuse, po se në vendet ku ka krizë të madhe financiare, morale, natyra njëriut, na qënë ka hajo që të shtypim atë që është ma i dopt se na. Në këtë rrasë në shëshin tonë më të dopt atë jenë gratë dhe vajzat. Edhe do të apsojnë, edhe do të vazhdojnë me psu, sepse në këtë situatë, fatkeqësia që është me madhe është ajo që nuk po shihet që ka ndo një zgjidhje instante të kësaj situatë, dishka që kishte mujt me në mënyrë pak ma të përshpejtume me këthy normalitet jetën tonë, se me këto akte, jo vetë që kanë dështu halkat e krejtë shëqnisë tonë, na është dëmtu, na shkatru ajo për që ka ne jemi më krenarët e që është bërthama, që është familja. Mm-hmm. Të rastit për prekin shumë fel familjen edhe familja të ne shqiptarët, si që dim është diçka e shajtë. Presidentja e Kosovës sot ka shpall ditëzije, edhe unë nga këtu i bëjë thirje gjithë publikut që të reflektojnë edhe të mendojnë edhe në ambientin e tyre, në rrethin e tyre, mundohen me punu që mi prevenu rastet si kjo. Një shëkimi e kishte thanë shumë bukur, më shpalë një ditë zije, shpalë një ditë bardhë për këtë gratë shkreta. Nuk pësha ndë një zgjidje, ajo që une mendoj që duhet të ndodhë është që qeveria urgjentisht duhet me bëni task force multidisciplinare me ekspert cilë do të përpiloni një strategji nga dalja nga kjo krize. Kjo është krize madhe. Krize madhe të cilës nuk po i shihet fundi. Dhe në bazë të asaj strategjie të punohet në çdo nivel, si me psikolog, si me këshilltar familjar, si të ndryshohet ligje, si policia të veproj ma me efikasitet. Unë më rëmë, kom qenë shumë e prekun se duke pas parasysh krejt këtë ndodhi që dollën ndodhen për 4 ditë, 2 gradë vrame, vetëm dje ka pas 4 raste të raportu me dhunës në familje. Kërë kom pa postimin e policisë Kosovës që kanë kop 9 paketa plazma, jom prej këshuma ka qene nevejshme me që ato mund burë dje policia e Kosovës. Shifni, një problemi madhë që egziston qysh prej pas luftës në Kosovë, është numri madhë i armëve të vogla. Mm-hmm. Në Kosovë, si mbas një vetëmit raport që është bo për armë të vogla, në qarkullim janë 360.000 dhe në 430.000 armë të vogla. Që i bjen që gjdo familje në Kosovë e ka një armë. Edhe tash,
Nëse këto gra, cilat potencialisht janë viktima kësaj dhune, e din që në shpitynë e kanë një armë, qysh flejnë natën, ade, dhe me thonë, problematika është shumë e madhe dhe është fështirë me dhonë drejtim për në izgjidhje ma emergjente. Violeta, pse me ndonë që pëndodhin këto raste në vend? Po, këto raste që pëndodhin, dhe më thonë, në kanë të rëndit të gjithve, edhe unë e njëjti bashkan gjithë në ngushtë.